Mira Konçi shfaqet më sensuale se kur më parë e bia, i bën dedikimin emocionues. Era Saraçi, vajza Mira Konçi dhe Shpëtim Saraçit, edhe pse nuk është një fytyrë publike, nuk i ka shpëtuar her pas here mediave. Duke qenë vajza e dy emrave shumë të njohur të ekranit shqiptar, nuk mund të mos mungonte interesi i publikut për të. Pamja jashme bukuroshes ka qenë ajo që ka marrë gjithmonë vëmendjen fillimisht tek publiku. Era është mjaft aktive në rrjetet sociale, por rallëherë tregon detaje nga jeta private. Së fundmi Era ka bërë një dedikim emocionues për të ëmën. Mami, motra, shoqja e ngushtë, shpirti im, shkruan ajo krahas fotos e cila shkrepur nga fotografi i njohur shqiptar Fadil Berisha.